se vini në episodin e radhës të podcastit AKA. Unë jam Erda Çaushi, prezantuesja juaj për sot si dhe presidentja e kompanisë tonë ne AKA. Sot me ne kemi një të ftuar tepër të veçantë. Ajo është zëri përfaqësues i fëmijëve me sindromën Down dhe aftësi të kufizuara. Themeluesja e organizatës Down Syndrome Albania. Jam shumë e nderuar që sot me ne të kemi zonjën Emanuela Pepkola Zaimi. E dashur, faleminderit që jeni sot këtu me ne. Faleminderit juve, jam edhe unë shumë e lumtur që jam këtu me ju sot. Atëherë le të nisim. Shpesh herë në shoqërinë e sotme, historitë më individuale, më të prekshme të realitetit ton nisin misionet e reja dhe bëjnë ndryshimin në shoqërinë tonë. Në rastin tuaj, edhe ju gjithashtu kam dëgjuar që nga një histori dhe një përvojë në një farë mënyrë e vështirë personale keni marrë një iniciativë e cila ka çuar në themelimin e një organizate të tërë. Pyetja ime për ju sot është: si mund ta kalojë një njeri nga diçka kaq personale në diçka e cila do të prek një shoqëri të tërë? Pra të marrë një iniciativë, një mision të tërë për një shoqëri. Po. Atëherë po, është e vërtet, unë jam nën, kam 3 fëmijë dhe në vitin 2011 linda fëmijën e parë, Arbin, i cili lindi me sindromën Down. Në fillimet domethënë kur ti pret fëmijën e parë, nuk pret që të lindi me sindromën Down. Dhe ditët e para janë pak shokuese, është pak e veçantë historia ime, sepse unë për gati 1 muaj nuk e kam ditur, e shikoja që fëmija im sikur nuk më dukej si të gjithë bebat e tjerë, por familjarët më mbajtën të fshehur për gati 1 muaj. Dhe pra të muajin e parë e kam shijuar si bebe, si nën për herë të parë. Kur mora vesh lajmin, më ndodhi pata një shok, pra kalon një fazë shokuese. Dhe mbaj mend që ishte do me thënë, kur kalon një shok, ke nuk do ta pranosh pra këtë gjën, ke mërzin, qanë, bën, pse mua, mbaj mend që është një pyetje, po pse mua më ndodhi kjo? Dhe në fakt sot për çdo gjë që më ndodh them pse jo mua nga kjo histori. Kështu që jeta është e bukur, mund ndodhi çdo gjë, mund të duket sfiduese. Dhe pastaj pasi kaluan disa ditë nga ky izolimi edhe kjo pjesë emocionale, pastaj fillova të kërkoj, po çfarë është, çfarë duhet të bëj, si duhet, kush janë nevojat. Pra njerëzit thonë që njeriu ka frikë nga ajo që nuk di. Pra, frika vjen nga një gjë e panjohur. Dhe është e vërtet që pasi kam filluar të lexoj, të kuptoj, dhe me radhë kam kuptuar, domethënë fillova të marr forcën që këtu ka kjo ka ndodhur dhe unë tani duhet të fokusohem tek ato gjëra që duhet të bëj. Nisa të kërkoj shërbime terapeutike. Një nga gjëra që kuptova është që duhet nisin shërbime terapeutike sa më herët të jetë mundur, provova qendrat në shtet. E pash që me ç'po lexoja unë, domethënë duhet të diçka shumë më intensive se sa një herë në javë. Pra ishte mungesa e shërbimeve. Ishte mungesa e shërbimeve në cilësinë që unë e kuptova që duhet, edhe në intensitetin që duhet. Dhe më vonë kuptova që nuk është vetëm shërbimi, po kemi të bëjmë edhe me një pjesë të popullatës për të cilën duhet të advokosh dhe lovosh për të drejta, sepse e kuptova që tani janë shërbimet në moshë shumë të vogël, po të duhet kopshti, shkolla, që të jenë gjithë përfshirëse. Dhe kështu bashkë me terapisten e Arbit në atë kohë, si fillim mora një terapiste në shtëpi, vendosëm që të themelojmë fondacionin Down Syndrome Albania, apo qendrën të paktën të shërbimeve. Nisi në formë vullnetare, pastaj të dikton rruga vetë. Ka qenë e bukur sepse deri në atë kohë nuk fliteshte pothuajse as pak publikisht për sindromën Down. Pra Arbi ka lind në gusht të vitit 2011 dhe 21 marsi, që është dita botërore e sindromës Down, ishte si thua mbas 6 muajsh që kishte lind Arbi. Unë mësova për këtë ditë dhe bëra një aktivitet publik për të shënjuar, le të themi, ditën botërore të sindromës Down. Dhe mbaj më një habi dhe nga njerëzit, nuk e harroj asnjëherë një person që
Më thanë rrugë, po ti tha për qa po feston, tha ti e në hall të madh. Dhe këtu fillova ta kuptoj dhe nevojën për ndërgjegjësim. Media pati një interes shumë të madh për këtë aktivitet, çfarë është, kush është kjo nën që po flet publikisht për sindromën Down, një aftësi të kufizuar intelektuale. Njerëzit ishin pastaj të interesuar që po si diagnostikohet, si pra kishte një mungesë informacioni dhe kishte një nevojë, një etje publike dhe kjo që si thua, ke parasysh kur thua që ka një oportunitet. Pra ky ishte një oportunitet. Në 2014 pastaj unë i shkrova tenorit me famë botërore Saimir Pirgut, i çova e pash në një intervistë televizive rastisht, edhe i shkruaj një mesazh në Facebook dhe i them që kështu kjo është historia ime, unë më bëri shumë përshtypje ajo mirësia dhe buzëqeshja e Saimirit, as unë nuk e dija kush ishte, nuk e njihja pra për famën që kishte. Dhe i them, pra po mendoja se unë vi vetë nga marketingu, kam studiuar në Turqi për marrëdhënie me publikun dhe kam punuar në agjensi, deri në ato moment unë kisha punuar në sektorin bankar, në marketing. Pra ajo çfarë dija të bëja unë ishte PR dhe marketing, pra njëja njerëz, kështu që dhe atë eventin unë e ngrita komplet në formë vullnetare, duke i kërkuar dikujt që më printoj fletpalosje, dikujt skenën, dikujt fonin, mblodha këngëtar për të bërë një ceremoni festive, le të them. Pas një fond, do me thënë ishte komplet në in-kind sponsorships, dhe i them, dhe e dija që doja të bëja një gjë shumë më të madhe për të ngritur fondet e para për qendrën e shërbimeve. Kështu që fatmirësisht Saimiri e dëgjoi dhe ju përgjigj thirrjes time dhe në tetor të vitit 2013 është mbajtur në Teatrin e Operës një koncert shumë i madh dhe shumë i suksesshëm me tenorin Saimir Pirgu dhe me soprano dhe me artistë të tjerë lirik. Dhe ajo bëri një bujë shumë të madhe. E para sepse ishte Saimiri që me sa duket publiku me zi e kishte pritur, dhe e dyta sepse ishte hera e parë që bëheshte diçka kaq e madhe me një personazh kaq të rëndësishëm në emër të një kauze. Dhe çfarë solli kjo? Tashmë profesioni im i dytë apo i tretë është edhe fundraising. Kjo solli pra një vizibilitet dhe një njohje të menjëhershme që po ta bësh avash pa diçka të bujshme do të doj shumë kohë. Pra na njohu delegacioni europian, na njohu komuniteti donatorëve, na njohu komuniteti i biznesit. Dhe në vitin 2014 në qershor ne inauguruam qendrën e shërbimeve dhe hapëm dyert si fillim komplet vullnetarisht, pastaj e pam që është e nevojshme që kjo të jetë në një formë të strukturuar, të qëndrueshme me stafin terapeutik. Dhe kështu vijoj për vite me radhë dhe jemi akoma në këmbë, le të themi, për ofrimin e shërbimeve, po dhe si zëri më i rëndësishëm për advokimin e të drejtave të personave me aftësi të kufizuara. Në vitin 2018 ne hapëm dyert jo vetëm për fëmijët me sindromën Down, po edhe për ato në spektër të autizmit. Kemi dhe disa fëmijë me sindroma të tjera të rralla apo me aftësi të tjera të kufizuara intelektuale, madje kemi dhe fëmijë që janë me aparate dëgjimi dhe kanë nevojë për shërbimin e logopedisë. Pra kur e them gjithmonë që të gjitha mund të na ndodhin gjëra të papritura në jetë. Çështja është se si ti e menaxhon atë çfarë të ndodh. Gjatë jetës time unë kam dhe është akoma prezente. Për shembull, vetëm para një muaji kemi parë një histori që dy prindërve ju lindi fëmia e dytë me sindromën Down, një histori komplete papritur për ta sigurisht dhe nëna përjetoi një depresion shumë përballja me realitetin dhe përballja me emocionet, sepse duke qenë edhe në një qytet tjetër. Kemi akoma dhe këto
çështjet familjare, domethënë mentalitetin, po. Mungesa informacionit në familjet shqiptare. Po, edhe unë kam pas edhe në familjen time, kam pas familja ime apo edhe bashkëshorti që ka qenë një situatë që për shembull thonë mos i thoni njeriu, prit se dëshirohet, se nuk e dinin se çfarë është. Sindroma Down është e pashërueshme. Fakti që ta fshehën ty për një muaj, a mos kishte të bënte me këtë mentalitet apo ishte thjesht nga frika kjo ka të bëjë me kujdesin im shoqë mendoj të tillë, sepse ndoshta edhe mami vet dhe mami im mos t'i iki gjiri. Kjo kishte, pra le t'i japim kohë, domethënë se mos t'i iki gjiri, nuk e di se sa edhe mund të jetë, se në fakt unë mbaj mend që me fëmijën e dytë kam qenë shumë më mirë nga kjo pjesa e gjithdhënies. Pra, mbas 2 muaj e gjysmë vërtet unë nuk pata më qumësh për ushqyerje me gji për Arbin. Por mesazhi ky mbetet, edhe ju jeni shumë të rinj, edhe unë për shembull histori të ngjashme traumatike mund të them, kam studiuar në kolegjin turk dhe prisja që të shkoja me studime në Amerikë, ka qenë në atë kohë duhet futeshim për viza, ka qenë shumë e vështirë. Dhe mbaj mend që ajo oficerja aty diplomatike, domethënë që do jepte vizën, as nuk i pe fare ato dokumentat e mia, si duket më pak kështu tha jo, këto se çoj në Amerikë. Dhe unë kam bërë jam pak karakter rebel ndaj të padrejtës, apo kur e shikoj që ti nuk po kushton, nuk po jep vëmendjen e dur, edhe filloj të bëj qëndres dhe mbaj mend që më kanë nxjerr security jashtë, domethënë. Kam shkuar edhe 2-3 herë të tjera për ta marrë të vizën, po ishte e vendosur që nuk do ma jepnin dhe u gjenda para një. Sot ndoshta i mendoj ndryshe, po për shkak të humbja një vit mbas gjimnazit për gjë tepër e madhe. Dhe në Shqipëri në atë kohë mendoheshte që s'është mirë të rri dhe më zgdash të futem në minutë të fundit për provimin në Turqi. Dhe unë e kam shijuar, tani që di më shumë për shembull për Amerikën apo për se sa e vështirë unë e kam shijuar aq shumë atë pra që të ndroj rrjedha aty, gjithmonë kisha menduar këtë rrugë, domethënë, po çdo rrugë ka bukurinë e vet. Madje për lindjen e një fëmie me sindromën Down ka edhe një poem shumë të bukur që thotë unë u nisa për Itali, por përfundova në Holland. Edhe në një farë mënyrë. Dhe për ta përmbyllur dhe ta lidhur me këtë historinë, kur kam vajtur në 2017 për të marrë vizën e parë mbas atyre viteve amerikane, këtë herë do shkoja në Kombet e Bashkuara në konferencën globale të 21 marsit për sindromën Down, edhe më tha ai një punonjës tjetër tashmë. Zonjë, tha, shikojmë që ju është mohuar viza në thash unë, kështu ka qenë. Jemi shumë të lumtur dhe të nderuar që ti këtë herë tha udhton për një qëllim dhe për atë çfarë ke punuar. Kështu që dhe një nga gjërat e tjera që kam thënë është që kjo sfidë në atë kohë jete më ka formsuar mua sot. Unë sot njihem prej Arbit, prej Fondacionit Down Syndrome Albania. Kam një profesion që e dashuroj, pra një sfidë që ka pasuruar shpirtin tim, xhepi është çështje tjetër. Pra, në një farë mënyrë janë këto emocionet, këto vështirësitë përballë me këto realitete që nisin këto iniciativat për ndryshime në shoqërinë tonë. Gjithashtu edhe ne kur nisëm të hulumtonin në një farë mënyrë për ide për bizneset, kur do zgjidhim në fillim fare për kompaninë e nxënësve, kur filluam të mendonim që të nisim një biznes social për fëmijët me aftësitë kufizuara, në fillim fare na u duk një gjë shumë abstrakte, shumë e kishim domethënë atë ndjenjen e dashurisë, atë ndjenjen e sinqertë për të ndihmuar ta, po thjesht nduket diçka tepër e vështirë në fillim, se si mënyra se si ne do bashkëpunonim me ta fëmijë, por duke bërë aktivitete të ndryshme artistike, siç keni parë koncertin që u bë para pak kohësh, na u duk si diçka tepër e vërtet, domethënë një farë mënyrë sikur po fillojmë hap pas hapi të arrijmë ato që kemi nisur. Dhe një pyetje që kisha për ju nga përvoja juaj, a mendoni që bizneset sociale mundin të kenë të njëjtin sukses si organizata ose institucione? Pasi kur mendojmë një fillim fare për iniciativa të marra në kuadër të një shoqërie, një misioni për shoqërinë, zakonisht na shkojnë në mendje organizata të tilla si e juaja që është me emër ose institucione të ndryshme shtetërore. Po bizneset sociale, a mund të futen në këtë? Atëherë,
ka prej shumë vitesh një ligj të ndërmarrjeve sociale në Shqipëri, nuk e di sa keni mundur ta eksploroni akoma, duhet ta shikoni. Në atë kohë ne kemi bërë shumë luftë që ky ligj të ishte më i mirë. Sot jemi pas shumë vitesh, do mos gaboj, ligji është i vitit 2016 ose 2016 duhet jetë. Nuk ka një mjedis mundësues të vërtet për ndërmarrjet sociale. Para 2-3 muajsh unë isha në Ministrinë e Mirëqenies Sociale për të diskutuar, pikërisht sepse edhe ne si organizata kemi mundësinë për të transferuar në një ndërmarrje sociale përmes shërbimeve që ofrojmë. Dhe më pas merr këtë statusin dhe ka disa skema financimi. Por nuk janë të vlefshme dhe vërtet incentivuese. Kjo është fjala. Çka tregon që vetëm 6 sipërmarrje sociale, pra 6 entitete kishin arritur të marrin titullin e sipërmarrjes sociale dhe statusin e sipërmarrjesit social, ndërmarrje sociale, dhe vetëm 2 prej tyre kishin arritur të sigurojnë një lloj forme financimi në kuadër të këtij projekti. Fondacioni Down Syndrome Albania ka eksperiencën e vet dhe me një ndërmarrje sociale. Nga viti 2015 deri në 2018 ne kemi pas dhe një dyqan lulesh që quheshte Flowers by Down Syndrome Albania. Ishte një sipërmarrje ime për të testuar pikërisht atë çfarë po bëni ju sot. Kryeministri në atë kohë shpalli një projekt ëndra ime. Në ëndra ime ishte që të kishim një dyqan lulesh ku punojnë persona me sindromën Down. Për 3 vite u munduam shumë ta mbaj. Ishte një mundësi shumë e mirë, kishte një fond shumë të mirë në atë kohë, 10 milion lek për të vjetra, për ta ngritur, dhe ne e hapëm, e bëm shumë bukur. Mirë, po pastaj dolën sfidat rrugës. Do me thënë, nuk ka, kur them për incentiva, për shembull, nuk është se për shembull një institucion që do blinte lulet nga një ndërmarrje sociale, le të themi, të kishte një ne duhet të konkuronim në treg të hapur si çdo kompani tjetër lulesh, pra për te që ti duhet kesh, pra nuk mjafton vetëm qëllimi, duhet edhe kur ke ndërtuar produktin apo shërbimin në kuadër të kësaj, duhet të jesh kompetitiv në treg. Pra ideja është që ti nuk do ndash dividend e me radh, por absolutisht që është me vlerë të vazhdohet të punohet në ndërtimin e sipërmarrjeve sociale që kanë një qëllim të caktuar për të ndihmuar një pjesë të popullatës apo një pjesë të shoqërisë e cila ka nevojë jo vetëm për charity, po sepse një ndërmarrje sociale mund të jetë një kompani që, po themi, një fabrik nesër që ka vendosur që të punsoj persona me aftësi të kufizuar, dhe përveç se i punson është edhe fitimprurse, ka vendosur që mos të shpërndaj fitim, por të investoj, le të themi, në programe tjera të reja. Pra, nga punësimi të kaloj në për shembull një shkollë profesionale për aftësimin për punësim në aspektet të caktuara. Nga përvoja juaj, nga e shikojmë ne, domethënë, nëse një nismë është vërtet për shërbimin social dhe ndihmën e vërtet të sinqertë për këta fëmijë, ose është thjesht diçka e bërë për marketing ose publik? Nga e dallon. Tani duhet kuptojmë dhe një gjë, edhe është edhe nga eksperienca ime dhe me marke, nga përvoja ime absolutisht. Sidomos kur punon me korporata të mëdhaja, kanë dhe ato, do me thënë, target të CSR-it, kanë target të vizibilitetit, pra e kërkojnë dhe ato një lloj vizibiliteti. Por ti e kupton nga marrëdhënia njerëzore, pra se si komunikoj unë me departamentin e marketingut, sa të ndjeshëm janë ata kur për shembull do japin një mbështetje në kuadër të fondacionit. Një gjë tjetër që kam parë është gjithmonë që ka pas sipërmarrës të ndryshëm që janë qasur dhe unë them, nga u kujtuan këta. Ka gjithmonë një histori familjare për shembull, ose një histori që i ka prekur ata dhe që janë. Ndërsa nëse do e bësh pyetjen për shembull, nga ta kuptojnë që Fondacioni Down Syndrome Albania e ka, sepse ti ke pas një histori personale, po rrugës, dhe në fakt nuk është shumë i mirë opinioni publik në përgjithësi për organizatat e shoqërisë civile, sepse rrugës ka pas dhe veprime të gabuara nga shumë organizata.
e shikon se sa serioz janë në sa transparenca për shembull është një gjë. Transparenca ka qenë një nga pikat kryesore në cilën ne gjithmonë të fokusohemi. Shumë e rëndësishme. Ndonjëherë transparenca të kthehet edhe në bumerang. Për shembull nuk e harroj asnjëherë që një biznes më tha, pra mund të duket sikur Fondacioni Down Syndrome ecën dhe kemi ecur, por për shembull ne jemi në një vit shumë të vështirë financiar. Tepër të vështirë, sepse kemi pas një donator zvicerian për 6 vite që na ka mbajtur dhe ai është larguar dhe ne tani jemi totalisht në nevojë për mbështetje nga vetëm sektori privat, sepse mbështetje nga shteti nuk kemi. Projekt i cili mundëson shërbimin terapeutik, gjën bazë që ne bëjmë në fondacion, nuk kemi dhe e gjitha është e varur në donatorët mujor, që janë biznese që dhurojnë një shumë të caktuar çdo muaj, fushatat tona të fundraising, dhe mbaj mend për të kthyer tek historia, tha ema këtë vit kemi vendosur të mbështesim një lloj kauze tjetër se e shohim që ju jeni në rregull. Ndërkohë që neve vërtet kishim nevojë për mbështetje, por ama vazhdon të jetë e rëndësishme transparenca, etika në punë. Pra, për shembull, kemi një kulturë shumë të vakët të dhurimeve individuale në Shqipëri. Do me thënë, po të pyesni prindrit tuaj, ku dhurojnë ato çdo muaj? Shumë pak prej tyre ndoshta. Shumë pak e marrin iniciativën për të kemi dhurime në kuadër emergjencash, për shembull kur kishim tërmetin, kur kemi përmbytjet. Dhe kemi një dhurim kur shikojmë një rast emergjente shëndetësore, pra dihen këto janë për shembull unë shpesh mendoj që për shembull organizata si Fundjavë Ndryshe apo si ka Fondacioni Firdeus, ato arrin të kenë donacione vërtet të mëdha dhe të bëjnë një ndihmë shumë të mirë për raste emergjente, sepse njeriu është më i prirur për të dhuruar kur shikon një imazh që kanë një nevojë, është në shumë vulnerabël për nevojë. Ndërkohë ne në Fondacionin Down Syndrome Albania gjithmonë promovojmë vetëm faktin që ti po mbështet në zhvillimin e, nuk nxjerrim. Kemi dhe ne bollë raste në nevojë aty për shembull, por nuk i përdorim imazhin e familjarit apo të. Pra, ne kemi zgjedh këtë lloj drejtimi, këtë lloj etike, është rruga më e vështirë, por ndërkohë kemi treguar seriozitet në ngritjen e programeve e me radhë. Pra, po ta marrim shumë thjesht fare. Përgatituni ju si kompani, për ju duhet tani dhe se jeni në fillimet tuaja, të mësoni sa më shumë rreth atij target grupi që ju po ndihmoni. Ju keni pasur mundësinë të shikoni më nga afër punën tonë, madje ne edhe kemi bashkëpunuar në koncert, ju morën pjesë 2 fëmijë, dhe pyetja ime për ju është çfarë ju tërhoqi ose pat diçka interesante në biznesin ton social, gjë diçka e cila ju shtyu që të bashkëpunonit me ne? Po është pikërisht kjo, pra se janë shumë të rralla iniciativa të tilla. Domethënë bizneset në përgjithësi, dua të përmend që unë kam punuar për Junior Achievement of Albania për kompanisë e juaja në vitin 2012. Pra kam qenë punonjëse e organizatës dhe mbaj mend shumë mirë e di shumë mirë atë iniciativën që ju, domethënë entuziazmi me të cilin e ngrini. Por është e rrallë që të hasësh, që të thuash, unë mblodha një grup të riq, të nxënësir si ju, gjimnazistë, tani po mendojmë për një gjë komunitare, pra një mision, pra për të shërbyer, një mision dhe për të shërbyer atyre që kanë nevojë. Unë kam folur dhe me një studente, me një nxënëse, domethënë nga grupi juaj në fillim, dhe i thash, më e bukur do ishte që ju të arrini në një moment të caktuar që të keni një kompani e cila ndihmon pra në këto kultivimin e kulturës së ndihmës dhe fundraising. Nuk ka rëndësi nëse është për aftësinë e kufizuar apo nëse është për diçka tjetër, por në një formë të qëndrueshme, që do thotë patëm folur bashkë edhe në aspektin e produkteve që mund të shiten, dhe ngritja e një website ku mund ka disa vështirësi prapa aty rregullore. Është vështirësi pasi njerëzit nuk e kuptojnë një farë mënyre që ne këto produkte që po i shesim, këto gjëra të cilat ne po bëjmë, aktivitete që ne po i organizojmë, ne i bëjmë në kuadër të promovimit, të mbështetjes për këtyre fëmijëve. E di që është shumë e vështirë, po edhe për të bërë, për shembull, sepse sot ne flasim në fintech, në shumë opsione. Po e dini që nuk është e lehtë që
edhe ne si organizat kemi arritur të marrim si të thuash mundësinë për të shitur online apo për të pritur dhurime online në website-in ton, vetëm sepse banka ku ne kemi llogarinë dhe kanë qenë mbështetës tanë ndër vite, dhanë një garanci te Visa dhe Mastercard, sepse nuk ka ligje shumë, nuk ka një mjedis mundësues suportuese që futet në këto frikrat e money laundering, terrorizmi etj. Kështu që dhe ju duhet të ulemi ndoshta prap bashk akoma edhe të flasim se kush janë, por e ndërthurur me aktivitete. Do me thënë, kjo ndihmon shumë edhe pra ju morët 2 fëmijë me sindromën Down që janë nxënës të liceut artistik që kanë një talent dhe kjo ndihmon akoma, ne themi që është rritur ndërgjegjësimi dhe nuk është mos i më përpara. Pra nuk është sikur unë në kohën kur unë ngrita fondacion. Megjithatë ka nevojë akoma për të kuptuar për çfarë është ky shërbimi, për çfarë i duhet, çfarë i sjell në jetë, ose për çfarë duhen këto parat, çfarë do të thotë të bësh terapi, po familjes nga ana tjetër, çfarë i duhet. Pra vjen paralelisht me jo vetëm me produktin, por me storytelling të është diçka e cilën ne storytelling është një gjë e nevojshme. Pasi është një komunitet shkolle, ju keni prindrit, ju keni nxënësit, pra e filloni nga një bazë shumë e gjerë dhe shumë e mirë për ta promovuar. Ju pak më parë përmendët aktivitetet, ne jemi fokusuar kryesisht në aktivitetet artistike, tek muzika, arti, produktet e ndryshme artistike që fëmijët bëjnë, dhe kemi parë domethënë që në këto ambiente, aty ku fëmijët janë të lirë të shprehen vetë talentet e tyre të ndryshme, ato ndihen më të vlerësuar, ndihen një farë vetbesimi më të madh që ndoshta nuk e shohim në të gjithë aspektet e jetës të tyre. Po, sepse edhe për të kujtuar se jemi në Mars, 21 Mars është dita botërore e sindromës Down, dhe këtë vit tema që diktohet nga Down Syndrome International, nga organizata në Angli që dhe ne jemi antar, është bashk kundër vetmisë. Po çfarë do të thotë kjo në jetën e përditshme? Sepse ka studime që tregojnë që ne të gjithë prekemi nga vetmia dhe mund të vuajmë vetmi, por tek personat me aftësi të kufizuar intelektuale është 7 herë më i madh risku i një vuajtje nga vetmia. Dhe kjo vjen sepse mund të kesh një shok klase me sindromën Down, po sa i përfshirë është ai tek ai mund të jetë aty në klasë, në bank me ju, por përfshirja e vërtet në aktivitetet shkollore, në aktivitetet kulturore, prandaj ju keni vënë re që aty ata janë çfarë do thotë të ndihesh i barabartë, që do të thotë që edhe unë performoj aty ku performon ti, pra kjo është edhe në koncertin ton bëm domethënë një farë miksi midis fëmijëve të shkollës ton. Po, kjo është gjithë përfshirja. Kjo është gjithë përfshirja. Koncerti nuk ishte në kuadër të promovimit të tyre në një farë mënyrë për të përfshirjes të tyre, po nuk ishte thjesht që të nxirrnim ne vetëm këta edhe të performonin vetëm të ndiheshin të veçuar. Po, ai quhet segregim pastaj. Po, është veçim, komplet. Po, është veçim. Prandaj ju keni bërë në formën më të bukur të mundshme. Pra, kur ata janë pjesë e jetës shoqërore, arsimore, të punësimit e me radhë, aty shikon që shfaqin dhe potencialin maksimal, sepse ndihesh i barabartë mes barabartëve. Po ju a keni parë ndonjë ndryshim konkret pas disa aktiviteteve me radhë që janë ushtruar tek këta fëmijë? Absolutisht që po. Për shembull, neve së fundmi jemi të fokusuar dhe tek programi i punësimi personave me aftësi të kufizuara. Neve kemi të punësuar përmes programit tonë në 2-3 kompani janë punësuar për shembull edhe fëmijë edhe të rritur me sindromën Down. Edhe kur bashkëpunimi është i vërtet, për të kthyer edhe që si bëhet, për shembull, Shqipëria ka një për kompani që punësojnë persona me aftësi të kufizuara, 6 muajt e parë i rimburson shteti, pra ka program të nxitjes së punësimit, ku mes të tjera është edhe rimbursimi për 6 muajt e parë pagën minimale dhe siguracionet i paguan shteti. 6 muajt e dytë, shteti paguan vetëm siguracionet dhe pagën duhet ta paguaj kompania.
Dhe mbas vitit të parë duhet ta mbaj totalisht kompania. Dhe ne kemi parë fatkeqësisht që në shumicën e rasteve mbasi mbaron ky vit i parë, personi me aftësi të kufizuar del pa punë. Mirë, po kemi parë dhe raste fantastike nga kompani të cilët e kanë kuptuar dhe kanë bërë mbështetjen, pra nuk është se thjesht e kanë marrë në punë, kanë ngritur kapacitetet, kanë bërë trajnimet. Dhe këtu kemi parë pastaj se çfarë do thotë një njerëz me sindromën Down të ngrihet çdo ditë, të ketë një jetë normale si çdo kush tjetër, të shkojë në punë, të ndihet i përfshirë, të ndihet produktiv, të sjellë edhe të ardhura në familje. E njëjta gjë në çdo fushë, pra edhe tek koncerti, edhe tek aktiviteti shkollor, jashtëshkollor e me radhë. Ka studime të tëra që e vërtetojnë që rruga më e duhur është gjithë përfshirja për ta, por ka dhe studime që vërtetojnë se çfarë sjell për individët që nuk ka një aftësi të kufizuar, të qenit, të pranimit të diversitetit, edhe të pranimit të gjithë përfshirjes, pra të kontributit për të pasur një shoqëri gjithë përfshirëse. Ka benefitet e veta kur një klas ka mes tyre një fëmijë me aftësi të kufizuar intelektuale, i bën më empatik, i bën më të më të ndjeshëm, më të durueshëm, sepse ata shikojnë i hap komplet një dimension tjetër me soft skills që janë shumë të nevojshme kudo, edhe për të përballuar jetën tënde, po edhe për të qenë produktiv në jetë. Po. Në një farë mënyre kur organizatat, institucionet, bizneset sociale si ne bashkohen për këtë qëllim të tërë, ndodh një ndryshim më i madh në shoqëri. Mund të më jepni ndonjë shembull konkret për këtë? Ndryshim? Bashkëpunime si tona, çfarë sjellin? Absolutisht, siç e thash, pra sjellin një aktivizim. Për shembull, të pjesa e ndërgjegjësimit. Kjo do sillte ndoshta duke e bërë ju, duke që një shembull shumë i mirë që dhe dikush tjetër të dojë të ngre diçka të ngjashme. Sjell prandaj e theksova, storytelling është me shumë rëndësi sepse bën ndërgjegjësimin. Pra, përveç se ndihmesën, duhet të bëjmë edhe të tregojmë pse është e rëndësishme, pse e bëjmë ne këtë, kush është impakti. Impakti është një fjalë me shumë rëndësi në çdo sipërmarrje. Ai është qëllimi. Ai është qëllimi. Pra, çfarë do ndryshoj kjo sipërmarrja ime në 1 vit, në 2 vjet, në 5 vjet? Si duhet jem unë i qëndrueshëm? Domethënë, sjell një model pozitiv dhe për ne si organizata sjell një krah ndihme, sepse nuk është e lehtë të mbash një organizat që ofron shërbime. Është ndryshe të jesh një organizat që vetëm bën konferenca apo bën trajnime njëra kaq, po të mbash 33 fëmijë çdo muaj në shërbim terapeutik, një organizat e cila kërkon 20.000 euro çdo muaj, dhe ti të mos kesh qëndrueshmëri, po të jesh vazhdimisht duke kërkuar si ta mbyll dhe 6 mujorshin e ardhshëm. Është tepër e vështirë. Kur ti kthehesh në një ide biznesi sociale vërtet me vlerë që mund të ndihmoj, është padyshim fat edhe është e paprekur, jeni duke bërë një gjë unike në fakt. Faleminderit. Ju personalisht, çfarë të doni të shikonit më shumë që të rinj të kontribuonin në këtë fushë? Pasi brezi më i vjetër në një farë mënyre ka pasur një mentalitet tjetër, ndoshta nuk kanë pasur atë paraqitjen, ekspozimin në këtë fushë për fëmijët me aftësi të kufizuar, apo për të rinj, çfarë mesazhi ose një kontribut më tepër do doni që të shikonit? Është me rëndësi të them këtë. Aftësia e kufizuar në modelin mjekësor dhe të vjetër shikohesh si dikush që s'ka potencial të caktuar dhe po që ta ndihmojnë për bamirësi. Pra, siç e kemi në Shqipëri që asaj gjunaf. Nga brezi i ri, neve presim që ta shikojnë aftësinë e kufizuar në atë që quhet rights-based approach, që unë do t'i gjej shqipen tani, pra përqasja ndaj të drejtave. Pra, personat me aftësi të kufizuar kanë të drejta të tyre. Shqipëria ka ratifikuar konventën e Kombeve të Bashkuara për të drejtat e personave me aftësi të kufizuar. Ne kemi ligje për arsimin gjithëpërfshirës. Ne kemi ligje për të drejtën për punësim. Pra, rinia dhe brezi i ri nuk duhet ta bëjnë këtë për të ndihmuar veten, po për të çuar përpara të drejtat e personave, pra për të kontribuar që personat me aftësi të kufizuara kanë
një jetë gjithëpërfshirëse me dinjitet dhe të pavarur. Kjo duhet të jetë qasja. Pra, kam nevojë të ndërgjegjsoj për Arbin 15 vjeç, që kur ai të jetë 20 vjeç, të ndërgjegjsoj dhe ta mbështes që ai të ketë një profesion dhe të jetë i barabartë mes të barabartëve. Ndihma është e nevojshme, për shembull, kemi raste ekonomike etj. Kjo për shembull është një ndihmë siç është për çdo person tjetër. Por kur bëhet fjala për të ndihmuar dhe për të kontribuar si të çojmë përpara kauzën e personave me aftësi kufizore intelektuale, rruga më e drejtë është të ndërgjegjsoni, të mësoni për të drejtat e tyre, për potencialet e tyre dhe ta shikoni këtë gjë si jeta me dinjitet që na takon të gjithëve përfshirë dhe ata. Para sa mbyllim të bisedë, kam 2 pyetje të fundit për ju, por jo më pak të rëndësishme. Me që po flisit për një të ardhme, dua të di se si ju, vetë personalisht me që keni një pamje më të gjerë të këtij spektri, domethënë, të kësaj fushë. Si do jetë e ardhmja, si e shikoni Shqipërinë një farë mënyrë pas 10 vitesh për këta fëmijë? Është shumë më mirë se 10 vite përpara dhe absolutisht do jetë edhe më mirë 10 vite më vonë. Ajo çfarë apeloj është që përmirësimi kërkon një mbështetje institucionale. Pra apeli është ndaj shtetit, sepse ndoshta e keni dëgjuar, jeni të vogla, por do kuptoni rrugës kur të jeni në gjëra edhe shumë më të mëdha që Shqipëria ka ligje, po i ka të pasbatueshme. Pra kërkohet pra ti mund të kesh ligjin e shërbimeve në Shqipëri. Po sa po i investon për shembull shteti në shërbime të tjera, si është realiteti. Pse mendoj që do jetë më mirë, sepse ne sot kemi të bëjmë me prindër shumë më të ndërgjegjësuar. Më të përfshirë, më luftarak. Ata nuk mendojnë me aman të ma marrin në shkollë, ata mendojnë fëmia ime ka vendin në këtë shkollë. Kemi prindër që do kërkojnë vazhdimisht dhe po flas tu vetë për prindërit, po ta marr në kampin më të gjerë akoma, kemi vetë advokues, që do thot vetë persona me aftësi të kufizuara që i din tashmë të drejtat e tyre dhe do kërkojnë që ato të zbatohen me çdo kusht. Edhe në kampin e ligjeve ndërkombëtare dhe të konventave jemi më të mbrojtur. Supozoj për shembull dhe punësimi që un po flas, është një gjë shumë e re, domethënë, por ajo çfarë duhet të kuptojnë, domethënë edhe ne duhet vazhdojmë të bëjmë akoma shumë punë të madhe, po biznesi për shembull do vi një moment kur do kuptoj që nuk po marr për bamirësi në punë, un po marr për të shfrytzuar një talent, një potencial të këtij personi, domethënë. Po marr sepse çfarë më sjell mua diversiteti në kompani. Dhe bizneset do bëhen edhe më të aksesueshme në sensin edhe për produkte dhe shërbime që ato shesin, sepse do e kuptojnë që personi me aftësi të kufizuar është ai klient dhe ka nevojë për aspekt të aksesueshmërie. Pra, ka studime të tëra nëpër botë. Pse Microsofti mendoni ju apo gjithë këto produktet, kompanitë tech, pse janë ato? Sepse ka 1.2 bilion njerëz, domethënë në botë që jetojnë në aftësi të kufizuar. Kështu që është një treg. Pra ka mundësi është një mungesë tepër e rënduar e përfshirjes. Kështu që mendoj që do jetë më mirë. Jam e shqetësuar vetëm për këtë gjë që bëjmë neve, në sensin është shumë e vështirë të mbash një organizatë që ofron shërbime në këmbë. Bota e ka që për shembull një organizatë e tillë deri në 50% apo 70% është financim nga shteti, pra kur shteti nuk e ka mundësinë ta bëjë vetë, pjesa tjetër pastaj është përmes projekteve, përmes fundraising etj. Është e pamundur që dhe çfarë do lloj shërbimi, jo vetëm për aftësinë e kufizuar, sepse ke edhe grupe të tjera siç janë nuk e di, grupe të tjera vulnerabël që kanë nevojë për një shërbim të caktuar. Nuk mbahen dot shërbimet. Megjithatë, dhe këtu jam disi më e qetë kur kemi nisur neve, nuk ka pas. Tani ka dhe shërbime private, po këtu dalin pastaj te ajo që pagesa aftësisë kufizuar që marrin prindrit edhe vetë fëmijët dhe personat me aftësi të kufizuar, nuk është e mundur të paguash deri në 600-800 euro shërbime në muaj me 80 euro apo 100 euro, po flas për të evituar të reja të vjetra, po flas me euro. Dhe ideja është që dhe fondacioni prandaj e ka sfiduese, sepse ne mbështesim
fëmijë që vinë nga familje në nevojë ekonomike. Se po t'ishte se po të paguanin të gjithë shërbimin ata fëmijë që vinë aty, pra prindrit ta paguanin, ne do i kishim 16.000 euro nga ky shërbim, edhe po kjo është një gjë që nuk misioni jonë është të mbështesim atë që e ka të pamundur. Sa ai që e ka të mundur financiarisht do ta gjejë, dhe sot Shqipëria ka disa shërbime, po flas për moshat e vogla. Mangësi të madhe kemi shërbimet për moshat mbi 18 vjeç, qofshin të jetesës së pavarur, por qofshin edhe të për aftësimin për punësime me radhë. Por absolutisht besoj do jetë më mirë se sa që jemi duke folur sot. Le të shikojmë edhe kompania, do jetë deri atëherë, dhe do jemi duke bërë një podcast tjetër. Po. Dhe një mesazh për personat që neve po na dëgjojnë, ju lutem. Mund të na jepni? Po janë shumë, do me thëmë, po t'i ndaj në grupe, le të themi. Besoj audienca juaj më e madhe janë të rinjt. Janë të rinjt. Ju lutem qasuni dhe pranë Fondacionit Down Syndrome Albania, se dhe ne kemi aktivitetet tona, në sensin kemi aktivitete fundraising ku na duhet pak forcë, për shembull nëse keni të talentuar edhe në për social media management, ose nëse keni, pra qasuni për vullnetarizëm, çfarë do lloj gjëje ajo qoftë duke u angazhuar tek ju, por qoftë edhe të tjerë që për shembull që mendojnë që kanë dhe më tepër kohë ekstra për të ndihmuar në aktivitetet tona. Komunitetit të mësuesve, prindërve, ju them që vazhdoni mbështesni pjesën e edukimit për një shoqëri gjithë përfshirëse, apo edukimit të fëmijës tuaj për të qenë i ndërgjegjshëm dhe i informuar se çfarë do të thotë të jetosh me aftësi të kufizuar, dhe çfarë do të thotë për ta dhe për shoqërinë pranimi i tyre dhe dhënia e mundësive të duhura. Për ata që kanë më shumë mundësi, ndoshta të investojnë te sipërmarrja sociale, dikush tjetër nëse ka mundësi të bëhet donator mujor i Fondacionit Down Syndrome Albania ose si dhurues individual. Ka hapësira pafund, gjërat kanë ndryshuar, po ka një nevojë kaq të madhe në shumë drejtime për të ndihmuar dhe për të dhënë kontribut në ndërtimin e një shoqërie që është e ndjeshme, pranuese, gjithëpërfshirëse. Pastaj nëse ka dhe nxënës me aftësi të kufizuara në shkollën tuaj, besoj ndihen mjaftueshëm të gjithëpërfshirë, edhe ju drejtohem që të luftojnë sa më shumë të munden drejt arsimimit të tyre gjithëpërfshirës. Faleminderit shumë për mesazhin tuaj tepër të bukur dhe motivues. Faleminderit shumë që isha sot me ju, është një nga gjërat më të bukura që kam bërë dhe unë në jetë, sepse para gazetarëve kemi qenë shumë, po ishte emocionuese edhe për mua, dhe shumë suksese. Shumë faleminderit, dhe me këtë ne mbyllim episodin e sotëm të podcastit AKA. Shihemi në episodin tjetër.